për ty agjim vjen Domenik Arlati. Për ty agjim, o agjo 3 milion, ku jem beqë në putë të shasot, shkove nuk e dhe me, shfaq që si i e në shdo vend, me mungon pëzët qesh, e fjallet e të uatani, e jam pra paq, sepse me ka ka pluar mali, edhe shtepia për ty, e shtepër e qet, edhe lullet jam tha, sepse ti në pju me rrërë, të presim të gjithë, që ti të vish një dit, po kjo është e ka mundur, sepse ti ke ikë, ikë për herë, e nuk thejesh me, e o aqë, e o 3 milion.